Emigrantët nga vende të treta që përdorin Shqipërinë si vend tranzit për të kaluar në Bashkimin Evropian janë kthyer në shqetësim për policinë e shtetit. Drejtori i shkollës së policisë bazë në Akademinë e Sigurisë, Skënder Kalemi, kërkon më shumë bashkëpunim nga organizata qeveritare pasi shpesh policia nuk ka informacion për të huajt që kryejnë krime në Shqipëri. Kemi akoma midis nesh punojnës policia të pa formuar mirë, që bashkohen me ata element kriminal të cilët e shfrytëzojnë këtë dobësi ose këtë dëshirë tyre për shkuar nga një vend në tjetër, duke u ofruar shërbimin e tyre për t'i kaluar nga një vend në vendin tjetër, qoftë jashtë territorit dhe futur brenda territorit, qoftë edhe brenda territorit tonë për t'i nxjerrë jashtë, duke u marrë të mira materiale që janë para. Dhe këtë bashkëpunojmë edhe me një punojnës policie. Kalemi ngriti shqetësime dhe për punojnësit e policisë të cilët në këmbin të korrupsionit u mundsojnë emigrantëve të paligjshëm kalimin në pikën kufitare. Organizatat qeveritare dhe jo qeveritare përfitojnë vetëm projekte dhe shpalosin fondet dhe në fund fundit vend dhe trokasit e policia e shtetit dhe vetë nuk japin asnjë, nuk flasë për të gjitha, por angazhimi tyre duhet jetë në plan të parë dhe policia duhet jetë në plan të dytë për realizimin e këtyre gjërave. Studentët e Akademisë së Sigurisë së bashku me drejtorin e Komitetit Shqiptar të Helsingit Erida Skëndaj dhe përfaqësuesin e IOM-s Genci Pietri diskutuan mbi filmin Shenjti i së pamundurës që trajton kohën e vështirë në të cilën emigrantët përballen dhe krahasuan atë me periudhën e eksodit të viteve 90 në Shqipëri.